بسم الله الرحمن الرحيم. Dëshira ma e madhe njeriut, andra ma e bukur e ti, është që Allahu të jep fëmi të respektushëm, të jep fëmi të ndershëm, të jep evlad të mirë dhe të devotshëm. Derisa edhe Allahu subhanahu wa ta'ala duat e këtyre burrave, e këtyre familjarëve, u apërmend edhe në Kur'an. Duat e këtyre njerëzve të devotshëm u apërmend në Kur'an që do të mesin deri ditën e kiametit. Ata thonë, Rabbena hebe lena min ezwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun o gjaanna lil muttëkina imama. O Zotë ju, dhurona nga gratë tona dhe nga fëmijët tanë që është prehje, që është knaqësi dhe lumëturi për sytë tanë. Bëna neve shembul për të mirët. Fëmijët janë drita dhe gëzimi i familjeve. Ata dinë presi janë të vegjel me i gëzu prindrit e tyne. Busqeshja tyne t'i haron problemet. Fjalet e para të tyne të bën që të fluturosh nga gëzimi. Shqimi në fytyrat e tyne t'i e vullnet dhe dëshirë që të sakrifikosh shumë për ta. Allahu i ka kriju kështu, Allahu edhe neve na ka krijuar kështu. Allahu thot në Kur'an, El-malu wal-banuna zinatul hayatid dunya. Pasuria dhe fëmijët janë stoli, janë bukuri e kësaj jete. Po fëmijët në të njëjtën kohë janë edhe amanet në qafën e prindërve të tyre. Ata janë si një diamant me vlerë të madhe që është lënë në duart e tyre. Kujdesi për ta dhe mbrojtja tyre është obligim, është farz, është obligim prej Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe ajetet në këtë drejtim janë të shumta. Thot Allahu azza wa jalla në Kur'an, Ja eyyuha alladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. O ju të cilët keni besuar, ruajuni ju, ruani vetët tuaja dhe familjet tuaja nga zjarri i xhehenemit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thot kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Çdo njeri prej jush është bari, është çoban, është përgjegjës dhe secili prej jush do të pyetet për kopen e tij, për familjen e tij, për ata që kanë nën përgjegjësi. Pra, se cili prej jush është përgjegjës, dhe se cili prej jush do të pyetet për atë përgjegjësi që Allahu Azza wa Jall u a kalon në qafat e tyne. Omeri radiallahu anhu thoshte, Edib waledeke fa inneke mes'ulun an waledik, madha edebtehu wa madha allemte, wa innehu le mes'ulun an birrike wa tawaijeti hilek, edukoje fëmijën tëndë, sepse ti do të përgjigjë për edukatën e ti edhe për diturin ati që ja ke dhamë. Sigur ata që janë përgjegjës dhe do të përgjigjen për respektin që kanë ndajteje. Pra, edhe si që ata kanë obligime ndajteje, një ashtu edhe ti ke obligime ndajtyne. Edukata e mirë është ajo që prindi e ndërton në shpirtin e fëmijës së tij prej vlerave dhe cilësive të larta. Kjo është terbije. Kjo është edukat. Edukat është ta pastrosh ata, t'ja pastrosh, apo ta pastrosh nga cilësit e ulta dhe të dobta. Ta bësh njeri rob i Allahut. T'ja japësh edukatën që ta adhuroje vetëm Allahun subhanahu wa ta'ala. T'ja japësh edukatën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. T'ja japësh atyne
ti bësh ata të dobishëm për veten e tyre, për familjet e tyre, por një ashtu edhe për njerëzimin në përgjithësi. Sepse e dim se njeriu më i dashur tek Allahu Azza wa Jalla, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, është ai i cili është më i dobishëm për të tjerët. Pra, t'u mësojmë aty në besimin e vërtet që ta njohin Allahun Azza wa Jalla drejt, por një ashtu t'u mësojmë edhe edukatën e mirë dhe të pastër. Fëmija janë pasuria dhe thesari një popullit. Ata janë e ardhmja dhe shpirti i shoqërisë. Pra, nëse koncentrohemi në këtë pikë, japim ato që ka kërkohet fëmijëve, e ardhmja jonë, e ardhmja e kësaj shoqërie dhe këtij popullit, do të jetë shumë më e mirë, shumë më e dobishme. Për fat keq, është keq kuptuar përgjegjësia nga prindrit, nga një numër i madh i prindërve për fëmijët e tyre. Shumica e prindërve e kanë kufizuar përgjegjësinë vetëm në sigurimin e gjërave materiale. Pra prindi mendon se nëse ja çoj fëmijën tëm ushqimin në shtëpi, me hëngër, me pijë, me siguru, edhe një vend ku banon dhe jeton, aq është përgjegjësia e tij. Nalet këtu. Nëse këtë e bën, mendon se gjitha i ka bën. Po më e rëndësishmja është ajo çka i mbillet në shpirtin e tij, pra prej edukatës dhe mirësimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jalla na thot në Kur'an: "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. La nas'aluka rizqa. Nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa." Urdhëroje familjen tënde që ta falin namazin. Allahu do të urdhëroje familjen tënde që ta falin namazin dhe këmbgul në këtë. Mos tolero në këtë çështje. Bënu këmbgulës. Ne nuk kërkojmë prej ty prej teje ushqim. Allahu Azza wa Jalla thotë, nuk kërkojmë prej teje rrisk, ushqim. Ne jemi ata që ju ushqen juve dhe përfundimi i lumtur qëndron në frikën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Gajlet, lutjet dhe synimi i prindërve duhet të jetë udhëzimi dhe edukimi i fëmijëve të tyre. Kështu kanë vepruar dhe pejgamberët e Allahut. Njerëzit më të mirë që kanë ekzistuar dhe kanë jetuar mbi këtë tokë. Kështu kanë vepruar pra edhe të dashurët e Allahut prej të parë deri tek i fundi, deri tek i fundit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Zekeria alaihi salam në duat e tij thoshte: Rabbi hebeni min ledunke dhurrijetën tajjibe, inneke semiu dua, o Zot, o Allah, më jep fëmi pasardhës të drejt, pasardhës të mirë. Ti je ai që i ndëgjon lutjet. Pra prej lutjeve të pejgamberve ka qenë, o Allah, mi udhëzo fëmijët, më jep fëmi të dobishëm dhe të drejt. Ibrahim alaihi salam u lutke për vetën dhe për fëmijët e tij. Thëjke vë gjenubëni, vë bënija, mi ennaku dhe asnam, më ruaj mua dhe fëmijët e mi, që mos të adhurojmë idhujt, që të të adhurojmë vetëm ty, o Allah. Salihu a.s. thoshte, vë aslih li fi dhurrijeti, dhe me ju dhëzo, me i bënd të mirë, me i bënd të drejt, pasarësit e mi. Rasulullahi sallallahu a.s. me një hadith i përmbledh pikat kryesore të besimit islam. Dhe këtë hadith, pikëspari ne duhet me mësua dhe me kuptua dhe me praktiku, mandej të amësojmë edhe fëmijëve tanë. Nëse këtë e kuptojmë një pjesë të madhe të besimit, apo me thonë thelbin kryesor të besimit, e kemi mësu edhe ua kemi mësu të tjerëve. Pejgamberi alayhi salatu wasalam i drejtohet Abdullah ibn Abbasit, djalit të Haxhës vet, po dhe gjithë besimtarëve të cilët do të jetojnë deri në ditën e kiametit. I thot, ja gulam, o djalosh, inni u allimuka kelimat, jem fa'uka Allahu bihin. Unë do t'i mësoj ty disa fjalë. O djalosh, unë do t'i mësoj ty disa fjalë. Që nëse veprojsh me to, Allahu do t'jep shumë dobi.
do të kesh shumë dobi prej këtyre fjalëve. Ihfazillaha yahfazuka. Ihfazillaha tajidhu tujahaka. Ruaj ligjet e Allahut. Kujdesu për ligjet e Allahut. Obligimet bëri. Ndalesat largohu prej tyre, nëse e bën kët, Allahu do të ruaj ty. Kujdesu për ligjet e Allahut, Allahu do të ruaj ty. Kujdesu për ligjet e Allahut, do ta gjesh Allahun sa herë që të kesh nevojë. Ta'arraf ila Allahi fi rraha, ya'rifka fi shidda. Mos e harro Allahun azza wa jalla kur je mirë. Adhuroj atë në format më të mira dhe shtoj adhurimet kur je i qetë, kur nuk ke probleme. Allahu azza wa jalla do të ndihmoj, do të jep ndihmën e ti, do të shpëtoj kur je keq, kur je ngusht. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Nëse kërkon diçka, kërkoj Allah. Nëse ke nevojë për ndihmë, kërkoj ndihmë Allahut. Allahu do t'jep. Wa'lam anna al-umma law ijtama'at 'ala an yanfa'uka bi shay' lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah. Dhe dija o djalosh, se po të mblidhen i gjithë njerëzimi, bien dakord për me ta bënë të mirë. Nuk mundin me ta bë atë mirë vetëm se me lejen e Allahut. Dhe dija se nëse i gjithë njerëzimi, dhe vegjel edhe të mdhej, burra dhe gra, mlidhen dhe janë dakord, për me ta bë një të keqe, nuk mundin me ta bë atë keqe nëse Allahu azza wa jalla nuk e ka liju. Rufi atil aqlam wa jaffat as-suhuf. Janë ngritur lapsat dhe janë tharë fletat. Pra kjo është gjërë e mbaruar. Nëse Allahu azza wa jalla të mbron, nuk ka kush që mund me të bë keq. Pra, kujdesu për ligjet e Allahut, Allahu do të kujdeset për ty. Pra, kjo është hadith i shkurt. Këshillat leta që mbahen mend, s'pari janë ne, po e përsëris, duhet i mësojmë edhe duhet i kemi parasysh. Edhe ka dal me lehtësi, me butësi, të apërcjellim edhe gjeneratave dhe njerëzve të tretë. Njerëzve të tjerë. Po ashtu, edhe një gjë duhet ta dini. Udhëzimi nuk është në duart tona. Ne nuk mund ta udhëzojmë këtë duam. Udhëzimi është në duart e Allahut. Neve na kërkohet të bëjmë shkaqet. Allahu azza wa jalla thot Kur'an, "Laysa 'alayka hudahum, walakin Allah yahdi man yasha." Nuk të përket ty udhëzimi i të tjerëve. Allahu udhëzon këtë dorë. Në një ajet tjetër thot: "Fa in a'radu fama arsalnaka 'alayhim hafiza, inna 'alayka illa al-balagh, in 'alayka illa al-balagh." Nëse ata të refuzojnë ty, ne nuk të kemi dërgu ty mbrojtës për ta. Ty të përket vetëm për cjellja e misionit. Ty të përket vetëm të i këshilojsh të tjerët. Nuhi a.s. nuk mundi të udhëzoj djalin e ti. Ibrahimi a.s. nuk mundi të udhëzoj babën e ti. Luti a.s. nuk mundi të udhëzoj gruën e ti. Muhammedi a.s. njeriu më i mirë, vula e pejgamberve, nuk mundi të udhëzoj axhën e tij, edhe pse insistoi shumë, edhe pse i bëri sebepet në forma më të mira, nuk mundi të udhëzoj axhën e tij, edhe pse e donte shumë, edhe ka qenë kujdestar i tij për një kohë të gjatë. Pra kur ata nuk mundën të udhëzojnë të dashurit e tyre, edhe ne nuk mundemi. Pra, neve na kërkohet vetëm të i bëjmë shkaqet, të i bëjmë sebepet në format më të mira. Jemi në prag të pushimeve, për ato dhe vendosat flas për fëmijën, për përgjegjësin që kemi ndaj tyre, sepse po ndodh që prindrit e bëjnë pushimin ashtu siç dojnë ata dhe nuk janë të kujdesshëm ndaj fëmijëve tyre. Ata i bëjnë pushimet në një vend,
Fëmijët e tyre i bëjnë në një vend tjetër. Apo po të shkojnë të gjithë në një vend, nuk i kalojnë momentet e pushimit së bashku, po secili në qoshen e vet. Dhe ky është gabim i madh. Edhe pse jemi pushim, nuk do të thonë që çdo gjë e kemi të lejuar. Nuk do të thonë se nuk duhet të jemi të kujdesshëm. Bash atje, bash kur jemi në pushime, duhet jemi edhe më të kujdesshëm sepse takohen me njerëz të ri, takohen me shoqëri të re. Edhe ne nuk i njohim të gjithë. Ne themi jemi në pushim, edhe ti kalojmë këto momente sa më mirë, po duhet çdo herë me pas një sy tek fëmijët, sepse aty mund ta mësojnë devijimin. Aty mund ta bëjnë ndonjë mëkat të madh. Aty mund të shoqërohen me dikë që nuk e këshillon mirë. Mas mirëti që e këshillon është prindi. Pra, mos ta bëjmë një gabim, për një kohë shumë të shkurt ta shkatrojmë atë që kemi ndërtuar për një kohë gjatë. Kur jemi këtu jemi të kujdesshëm. Për çdo ditë, ndoshta mëngjes e mbrëmje, i pyesim ata çka bëme, si e kalove, nëse bën ndonjë gabim e qortojmë, nëse bën ndonjë të mirë e shpërbejmë kështu me radhë. Kjo duhet të vazhdoj edhe atje, sepse atje mund të ndodhin probleme të ndryshme. Duhet të rrim afër tyne, duhet të ndëgjojmë problemet e tyne, duhet të diskutojmë me ta. Ndoshta kanë probleme që duhet të flasim me dikon më të parë për një udhëzuar. Nëse prindi nuk e bën këtë, do ta bëj dikush tjetër. Ai dikush tjetër mund të jetë çdo kush. Mund të jetë që ja do të mirën, po mund të jetë edhe që nuk ja don të mirën. Të rrim afër fëmijëve tonë, tua përçojmë aty në besimin siç duhet dhe edukatën e mirë siç duhet. Disa këshilla, vetëm tri këshilla të lehta që duhet të keni parasysh. Këshilloni me fjalë të mira, diskutoni me fëmijët tuaj me fjalë të buta. Allahu azza wa jall po i thot pejgamberit alayhi salatu wassalam: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal mau'izati hasana." Thirr në rrugën e Allahut me hikmet, me urtësi dhe me fjalë të mira. Kjo është për çdo kohë. Po për fëmijët do të kemi kujdes edhe më shumë që t'ju apërqejmë atyne mesajën islam në formën më të mirë. Zgjidhe momentin dhe terrenin e përshtatshëm për diskutim. Zgjidhe momentin, ti e një fëmijën tonë më mirë se çdo kush. Mos e këshilo aty ku nuk bën. Gjeje momentin, vendin e përshtatshëm për t'ja dhënë mësimin që ndoshta do t'a përdorë ato të njëjtën. Sikur atyne që u kërkohet respekti dhe nderi, ndajteje, ashtu edhe nga ju kërkohet sabri, mëshira, urtësia dhe drejtësia. E lusim Allahun azza wa jall të na udhëzoj neve dhe me ne të udhëzoj të tjerët. E lusim Allahun azza wa jall të udhëzoj të rrit dhe të reja tona. E lusim Allahun azza wa jall të i shëroj të smurët tanë, të aletësoj pleshin pleshve ta, të i mëshiroj të vdekurit ta, e kurëma të smaun, wa astaghfirullahi li walekum.